Përzini pak kripë dhe sheqer para se të flini. Ja receta që askush nuk ju a ka treguar. Konsumi i përzierjes të kripës me sheqerin, sipas Matt Stone, shkencëtarit amerikan, i cili ka botuar disa libra për metabolizmin dhe nutricionizmin, ka dhënë kontribut në shërimin e pagjumësisë, si dhe dhimbjeve të kokës, rritjen e imunitetit, rritjen e nivelit të energjisë dhe ngritjen e nivelit të serotoninës dhe elektronet. Sheqeri vepron si një bateri e qelizave, sepse glukoza është një furnizim i besueshëm i energjisë së mitokondrive. Natriumi prej kripës lejon frymarrjen e lirë të qelizave dhe prodhimin e energjisë. Përveç kësaj, të dy erëzat janë mjete të fuqishme për të luftuar stresin që dëmton metabolizmin tuaj. Prandaj, në qoftë se ju jeni pjesa e tyre që shëndrojnë zgjuar në orët e vona dhe nuk mund të flini, kombinimi i kripës dhe sheqerit është ideal për ju. Përgatitja: përzini 5 lukë sheqer dhe 1 lukë çaj kripe dhe vendosni në një kavanoz. Para se të flini ose natën me gishtin tuaj, merrni një pjesë të vogël nga përbërja dhe vendosni në ngju. Lejoni ato që të shkrihet dhe të veprojë ngadalë. Nëse doni të lexoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në videot tona nëse i keni lexuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.